pisem, če, če ti zveti na zesej, če ban zbašu mene, če ti jodi še mic, pa ne ti in eden me pogamem, da bi me pod izjelor, in potem onda me poširim sebe. Rečem da je. Naš nasilje je vrlo drepa, mi pa idem, če go zavu, pa da si goriš, da Porque me mandé y si por eso, como decía, se se la regala. Bueno, nunca había ni democracia, pues lo trae. Yo por policía, ya vi, en mi vida, te zelio, se te zelio. A ta emigrante, está en la vena de Dilbos, por trás, en que andei de outro zelio, não se precisa. Ni pies chuma mala, ni intelectual. Ou se, ni pies chuma mala também, mas në njëzët vitë është emigracion, jenë të shkollu atje, dhe kanë përfitu diturim dhe kanë përfitu njën se si jetot në nivel në demokraci për të jetë. Këj takim është takim i dytë dhe është i takim i rrugë marë, që sigurisht ne du të bashkojnë dhe si që e thëmë e në një qdo takim, në bashkëmbirë një më të fortë, e së diskutohet. Dhe jo të kryohet një partia, dhe sepse kjo jona nuk është një partia, është një levizje demokristiane. Jo në kota kemi qytë levizje demokristiane, sepse është vetë një pjesë e qytarë, që së është të përfasume asë zhëkunë, nga së ti qeveri, po dhe në shumë qeveri tjera, përveç se kryetari kur ishte në ministrë, si ministrë, pra dhe s'kemi pas përfetsus në asë një qeveri dhe s'kemi pas përmësit të kemi asë vendim marrë në asë një propozim në parlament. Sepse kanë arrit të bëjnë një vend me 5 parti demokristiane. Dhe jo rastësisht nuk e në bërë 5 parti, një i pjesën majtës e i pjesën djatës. Sepse nuk në tunë bashkëpunë, sepse demokracinë e sjelën vetëm idejtë demokristiane, sepse Europa sot është e bazume në këto idejtë demokristiane. Dhe lobimi që ne përbëjmë si demokristiane në disa raste, përbëjmë janë si italianë dhe në kanalë në Frankfurt, një senator të Frankfurt, që në pyti pëse paska ka katolik të Shqipëri, në njofim se njëzit që ka shku atje kanë lobum në një kartë tjetër, tjetër për tjetër. Plus e që është problemi maj malë i Shqipëris, me delegacion që shkojnë jashtë, unë pa dhe skandali punin që për jetër dhe sejë nëzori, që ne nuk kemi delegacion që shkojnë i lobojnë për ekonomi e Shqipëris, për politikin shqiptare, shkojnë në përpotele, shkojnë vetëm për shetit. Mendoj se